Aisha, Terori gjithashtu, Wendy Kryelarti, bashkojnë të gjithu. Bobi dhe grupi, kënaqen pa mas, së bashku punojnë, me hare dhe gaz. Shati, dojnë e punojnë të gjithë së bashku. Ndërtuesi, ndërtuesi. Zot. Mirëmëngjes, kantieri ndërtimit të Bobit. Po, atëherë do të jem aty sa më shpejt që të mundem. Okej, pafshim. Oh, po ishte një stuhi e tmerrshme. Oh, përshëndetje. Oh, shumë e drejtë, e kuptoj. Po, ishte një stuhi shumë e Mund të keqe. qëndroni në linjë, lutem? 3 pemë kanë rënë mbi rrugë. Bob, është një faks urgjent. Nga këshilli. Mund të prisni një sekondë, ju lutem? Rrugë të bllokuara, shtylla telegrafike të rrëzuara, tuba të plasur, gardhe të prishura, kanë nevojë për ndihmë menjëherë. Në rregull, Wendy, jam duke ardhur. Mos u shqetëso, do të flas unë me klientët dhe do t'u them që do të jesh me ta sa më shpejt që mundesh. Faleminderit, Wendy. Përshëndetje, përshëndetje. Oh, përshëndetje, Bob. Ç'po ndodh? Ka patur stuhi mbrëm. Gjithë ato vetëtima dhe bubullima të forta. Ashtu ishte. Jeni të gjithë mirë? Po, ishte pak e frikshme, apo jo, Baltë? Jo, nuk isha frik, ishte qejf. Në rregull. Tani ka patur disa dëmtime nga stuhia dhe ne duhet të shkojmë menjëherë. Unë mund të zhvendos. Unë mund të përzjej. Unë mund të gërmoj. Mund të shtroj. Unë mund të ngre. Shkëlqyshëm skuadra, gërmues. Ti eja me mua të kontrollojmë rrugët. Balt dhe Kryelart, dua që ju të shkoni në fermë dhe të siguroheni që çdo gjë shkon mirë atje. Bob. Mos u shqetëso, udhaqe. Jam i sigurt që në një ditë si kjo, të gjithë do të hyni në punë. A mundemi ta pastroj? Po, ne mundemi. Po, kështu mendoj. Shihemi më vonë atëherë. Heja, Kryelart. Po, për mua nuk duket aq keq. Kështu duket, por rosat nuk duke shumë të kënaqura. Do të jenë, kur të kemi pastruar oazin e tyre. Mos i tremb rosat, pilçar! Heja, të vazhdojmë atëherë. Le të shkojmë. Duhet të shpëtojmë Pilçardin, shpejt! Nuk është më mirë që të presim Bobin? Çfarë? Po kjo mund të dojë gjithë ditën. Pilçardi nuk mund të mbahet aty për gjithmonë. Jepi, Kryelart, ti mund ta ngresh atë pemë. Nuk e sigurt, Baltë. Nuk mundem. Nuk mundem ta bëj kapjen. Nuk mundem. Vetëm kapel, Kryelart. Do ta bëja nëse do të mundja.
ti erdhi tetu, ai po shkon në kantier prendim. Mos mendon që duhet të shkoj me të? Jo, ti qëndro këtu, unë do të shkoj të kërkoj ndihmë. Po më lë këtu vetëm fare? Po dikush duhet ta ruaj Pilçartin. Ndim. Vaj, çfarë ke? Pilçarti, ajo ka ngecur në një pemë, e cila ka rënë në as. Dhe ajo nuk dinon sepse kryelarti u përpoqte ngritë, por ai nuk di sepse ai kishte. Çfarë po ndodh këtu? Wendy, duhet t'i telefonosh Bobit. Pilçarti ka ngecur në një pemë dhe nuk di të notoj dhe liçeni dhe gjithçka. Pilçart, e gjora. Do t'i telefonoj Bobit më njëherë. Jo, ai nuk e ka marrë celularin. E kam unë këtu. Atëherë një nga ne do të shkoj ta marrë. Por ne nuk e dim se ku shkoj. Mund të jetë kudo. Por ne duhet të bëjmë diçka. Rolej, Balt, mendohuni. Wow, ai zog lëviz vërtet shumë shpejt. Ndoshta zogu ka shkuar që të gjej Bobin. Hajdeni, ta ndjekim. Ai zog lëviz shumë shpejt. Më shpejt se unë. Megjithatë unë do ta provoj. Ti qëndro këtu, nuk dua të humbas dhe ty. Zog, çfarë po bën këtu? Ka ndodhur diçka? Diçka e rëndë. Bob, duhet ikim. Prit Kërmues, çfarë po ndodh? Nuk ta shpjegoj dot. Vetëm beso, Bob. Eja. Ju lutem! Do një që të më ndihmoj! Zog, kjo ishte vërtet gjë e zgjuar. Kërmues, Bob! Ka ndodhur një aksident. Një pemë ka rënë në oaz. Dhe Pilçarti ishte në të. Kryelarti u përpoqte ngrinte, por pema ishte shumë e rëndë. Bob, ne duhet ta shpëtojmë atë. Shkojmë atje atëherë. Gati skuadra. A mundemi ta shpëtojmë? Mundemi. Kërmues. Shkëlqyshëm, ja ku jemi. Bëni një gjumë të mirë të gjithë. Nesër kemi më shumë punë për të bërë. Çfarë dite që ishte? Duhet të shkosh t'i vendosësh këmbët pranë zjarrit, Bob. Do ta bëj, Wendy. Natën e mirë. Natën e mirë, Bob. Natën të gjithë. Shihemi nesër. Natën e mirë. Natën. Shihemi nesër. Natë e mirë. Nuk e di. Mbase do t'i jemi lodhur.